I ujtë kokën dhe kërko falje, dhe di nga kjo sallë ku ke hypë për dhunshëm. Sepse dita do të vi, mos e haro John F. Kennedy. Mos e haro John F. Kennedy. Ka dhe një citim, që s'të përqenë ty, po do vi dita të ta këndoj popullit shqiptarë dhe atë. Se që ndodhë me ata, që ndalojnë ndryshimin e paqtë të pushtetit. Që kapi ytë është bërë gazi botës. Gra me smundje prostati dhe bura shtatë zënë kanë zirë që kapi ytë vetëm që të marë, vetëm që të vjedhë automati që këndërtuar. E diti që edhe oligarkët që të rinë krah, talen me qekapin, edhe ata që vjedhin me lezet krahte e thonë qekapi e ka bërë balt, me qekapin e ka bërë balt. Jo sot, që ditën kër e ka dhenë. E diti që s'ka njeri që të qëndronë krah, asa ty, që të ta justifikoj vjedhjen të në me qekapin. Si the skanimin, hiqë skanimin dhe, pse ta bëjë skanimin një kompani amerikane, kështu the, apo? Por mi më hajtë ta heqim. Hajtë ta heqim. Ta heqim. Zonja 5 milion ka qenë në kryet të doganave, e di fare mirë që skanimi kap ato petët e kokainës, ato petët e kokainës, kush i kap? Kush i kap ato petët e kokainës? Ta ka thënë në një nga tre ministrat? I pari, që po e mba një ashtë burgut, se po ranë burga i vaj me detë se që ndodhë me ty? Vaj me detë se që ndodhë me ty, po ranë burgaj, po filloj të cicërojaj. Ose kjo i dyti, apo kjo i treti, që kishte drejtor fushate, drejtorin e shtabit të trafikut në Gjirokastër, ta ka thënë në një për tyre se qëfar bën skaneri, me që se dike veti se qëfar bën skaneri, skaneri kap kokainën e shokve tu. Atë që ti se kap, se s'do t'a kapësh, e kapin ata dhe me mekanizmet e tyre, si që di t'i fare mirë, a kalion edhe DEA-s, edhe autoriteteve italiane, edhe autoriteteve britanike, kapin edhe keshin, që vjen me kile, zjen me miliona, vjen me Toyota Yaris, ka fillu t'vi me maune, kush i kap ato? Kush i kap ato? Ministrat e tu të brendshëm, që janë faqe e zeze e Shqipërisë, skaner i kap. Me një skaner të tillë, që pagua këti 15 apo 16 apo 20 milion euro në vit, krimit organizuar i kapet të paktën 20 herë, 20 fish aq vlerë, që mjafton për të shkatruar ekonominë e vendit edhe më shumë, për të vjedhur e shkatruar zgjedhjet e shqiptarëve. Pra skaneri është një nga mekanizmat e vegjel që kanë mbetur në këmbë dhe që ty të rrisi halë në sy, sepse është një nga instrumentat e vetëm që bënë transparencen e trekëndshit të pushtetit të në politikë, pushtetit krimit organizuar dhe pushtetit oligarkëve që pastrojnë parat e korupcionit tënd dhe të krimit organizuar. Pra ne kemë rak të heqesh ti, atë do të heqesh. Nuk të shkon në mendje të heqesh qekapin. Nuk të shkon në mendje të heqesh traun që i vure rrugës kombit që undërtua me parat të taksa paguzve shqiptarë dhe që është e vetë mjë arsye pse turizmi shqiptarë mbajti kokën, mjekrën, mbi uj. Jo, aty të shkon mendje, hiqë skanerin, që të kaloj droga. 338 milion euro që ke humbur në arbitrash, 120 milion për cilave Beketit, ke gënyër, sa herë ke gënyër për Beketin? Pse? Pse ke blokuar komisionin e timor për Beketin? Pse? Shqiptarët duhet ta dinë si që dinë tashmë të gjithë ndërkombëtarët. Ajo që është në kushtetuese, nuk duhet të ishte në kushtetuese, sepse kushtetuta e thotë fare qartë. Kur 28 deputet kërkoj një komision e timor, je i detyruar të pranosh, pse e shtynë dhe e shtynë dhe e shtynë? Sepse ka një lidhje të shkurtër që ti nuk asgjëson dot. Pa djegur arkivin e kryeministrisë, arkivin e shtetit, por edhe vendet tjera ku janë depozituar dokumentet që të lidhin ty dhe dy varcit e tu, drejt për drejt me këtë dëm ekonomik.
të barabart me qera fjala, 120 milion euro, je dënuar sot, dhe ke filluar t'i paguash, ashtë para, sa ndave në kohën më të zesë shqiptarve, me dy gjysëm paketat e ndihmës për pandemin. Ashtë do marrë një njeri vetëm nga parat e shqiptarve. 338 milion euro t'ila. Pra, me që buxheti është forma më e lartë e politikës, dhe politika e gjenë shprehjen më të sinqertë, është pasqyra ku shihet politika, atëherë, jo vetëm shifrat që të thash, tregojnë që ti hallet e shqiptarëve si ke pas asnjëherë në dëfter, por vetëm hallet e tua dhe të oligarkëve, por tregojnë se taksa e gjithë taksave është taksa e korrupsionit tëndë. Qa të duke ty plak gramafoni kjo? Po Banka Botërore dhe Berzhi të duke një plak gramafoni? Të duke një plak gramafoni? Shikoje këtë se shqiptarët e kam parë. Shikoje. Ja, jo, nuk është tim, si është Banka Botërore dhe Banka Europiane për rindërtim dhe zhvillim. Nuk shpëton do të zotin, jo. Nuk shpëton do të zotin nga kjo, lëre zotin për punët e tjera. Shqipëria e dytë në botë për nivelin e rrëshfetit. Tre herë më i lartë se në 2013-ën, burimi Banka Botërore dhe Bersh. Qose mundet regjia jote qëndrore t'ja tregoj shqiptarëve. Shikojeni ku e ka renditur Shqipërinë, të dytë në botë. Shikojeni komshitë e Shqipërisë.